Nëse rinë e takimeve të organizuara nga Oda Avokatëve të Kosovës, institucionet kosovare të drejtësisë u bën bashkë në Prizren për të diskutuar rreth shqyrtimit fillestar dhe të dytë në procedurën penale. Të pranishëm në këtë truez ishin edhe përfaqësues nga policia, prokuroria, gjykata dhe shoqëria civile. Gjykatësi Gjeladin Osmani tha se sa i përket fazës së shqyrtimit fillestar, problemi më i madh qëndron në marrjen e të dhënave rreth personalitetit dhe të kaluarës kriminale të pandehurit. Ndërsa përfaqësuesit e prokurorisë themelore të Prizrenit thanë se qysh në start duhet ftuar edhe i dëmtuari që të jetë pjesëmarrës, ndërsa kërkuan që prezenca e dëmtuarit të jetë e obliguar me ligj në çdo fazë të procedurës penale. Në këtë takim, avokatët ngritën shqetësime rreth caktimit të avokatëve të caktuar sipas detyrës zyrtare. Ata thanë se edhe përkundër memorandumeve bashkëpunuese që kanë me KGK-n dhe KPK-n, kjo marrëveshje nuk po realizohet dhe se caktimi i avokatëve sipas detyrës zyrtare po vazhdon të bëhet pa u njoftuar Oda avokatëve. Prokurori krimeve të rënda Agenc Nixha, i cili kishte realizuar mbi 30 raste ku të pandehurit kishin hyrë në marrëveshje për pranimin e fajësisë, tha se Kosova prin në rajon për negocimin e pranimit të fajësisë me marrëveshje. Insistoj që sa më shumë ne ti kryjm lëndët në bazë të marrëveshjes, se vetëm në këtë mënyrë ne do të mundemi të zvoglojmë numrin e lëndëve të cilat i kemi. Avokati Rushdi Gashi e quajti të nevojshëm takimin e sotëm mes katër institucioneve të drejtësisë. Ky takim i sotit u pa në shumë gjëra të cilat kanë nevojë të diskutohen, kanë nevojë të shqyrtohen, kanë nevojë të sqartësohen që punët të shkojnë më mirë si për gjyqtarin, si për prokurorin, një ashtu për avokatin dhe të gjithë procesin gjyqësor në përgjithësi. Ndërsa avokati Flamur Ramadani nga Oda Avokatëve të Kosovës tha se takimet e quajtura Bench Bar kanë qenë shumë produktive për shkak të rekomandimeve që janë nxjerrë nga to. Gjatë këtyre 3 viteve thua kemi gjetë faktikisht shumë rekomandime që faktikisht do të adresohen në konferencën e përgjithshme që do të mbahet në fund dhjetorit. Oda Avokatëve organizon takime të tilla që nga viti 2012.